E koha është t'i kushtojmë vëmendje të veçantë rolit të gruas në bujqësi. Në bashkëpunim me Agjencitë e Kombeve të Bashkuara UN Women dhe Agjencisë për Ushqim dhe Bujqësi Food, përmes projektit Promovimi i Fuqizimit të Grave Rurale në Kosovë, i mbështetur nga Agjencia Austriake për Zhvillim, do të transmetojmë historitë e dy grave që përmes përkushtimit dhe punës së palodhur kanë arritur të kthehen në histori suksesi. Fillimisht do të shkojmë në fshatin Pirq të Mitrovicës, atje ku zonja Fatmire Demiri, së bashku me familjen e saj, kanë ndërtuar një histori suksesi në përpunimin e pemëve dhe perimeve, si dhe të qumështit. Krahu i djathtë i saj është djali 15 vjeçar Engjëlli, i cili thotë se e do këtë zanat dhe dëshiron ta vazhdojë në të ardhmen. Unë jam Fatmire Demiri, jetoj në fshatin Pirq, jena pesë anëtarë në familje, bashkëshorti, tre fëmija dhe unë. Unë jam Engjëll Demiri, vi nga fshati Pirq i Mitrovicës. Jam 15 vjeçar, e kem një biznes familjar. Merrem me përpunim të pemëve dhe perimeve, po ashtu edhe me përpunim të qumështit, Pak bashqe tana t'ka pak, si jetë në fshat. Mundësit për me shku me punu në dikon qytet ose naj punë tjetër nuk ka pas, se janë kanë fëmijë e vogël, kështu që ku menu me konë ngat fëmijëve, me rrit fëmijën edhe me punu diçka që me pas t'ardhna për familjen teme. Burri më ka përkrah shumë, edhe fëmija po ashtu. Po mendona me kon krah i tyneve, besoj jena çdo vit të rrit edhe procesin e prodhimit më shumë. Engjëlli më ndihmon shumë. Kështu që veç le të vazhdon qështu besoj që krejt andrrat kam i plotësu me punë. Puna e parë që do të me bo, do të me shku te lopt, mi rahatu lopt. Tani vazhdojna në bashqe, deri të vje koha për mi shti lopt mrena. Ma shumë të në shtallë kam qef, se prej fëminisë edhe një arrit me qitë frymë me punu ma shumë. Kur vjen koha e përpunimit tani, normal që zgjatet orari edhe ma shumë. Me qëto tona që na i marrëm, na u ka lehtësu jeta ma shumë familje, shkollohen fëmija, investojna në mjete që na u duhen. Për me vazhdu më ka shty edhe komentet e klientëve që thojnë nuk ndrojna mo, kjo më jep shumë vullnet për me vazhdu tutje. Paragjykime ka ka pak ama unë nuk i shoh kështu edhe nuk i marr për bazë. Ato, ata le të folin çka dojnë, unë e kam punën teme. Pse i hin këtë punë, nuk është kjo punë për gra, ka pas komente të ndryshme, unë kish ardhë marre me postu në Facebook që unë e merrna me këto punë, po unë me të vërtet nina shumë krenare, se unë si të çona në mëngjes i kam krejt senet që më duhen për me pregadit mëngjesin, drekën, darkën, asgjë s'më mungon. Pajisjet që kom apliku për mi marrë, janë kanë grirësja për pemë dhe për perime, po ashtu është edhe furra për pjekjen e specave, se po më duhen për mi pjek specat e ajvarit, edhe ajo ka me ma lehtësu besoj kogja shumë punën. Ku me di çfarë page me marrë, nuk e ndroj. Se jem afër shpisë, afër fëmijëve, nuk e kisha ndru punën.